E që farë uruari përpunoni, doktoresh? Ne jemi duke punuar për momentin në orarin 12 orësh, do të thotë nuk ka ndryshuar diçka në lidhje me orarin, mirë po në çdo moment pritet që në gjendje gatishmërie të jemi 24 orë dhe të jemi edhe të transferuar, për shembull duke filluar nga vetja që e potencova që nuk punoj të pacientët me COVID, por jam në gatishmëri dhe po të paraqitet ndonja nevoj të jem në vendin ku trajtohen pacientët me COVID pas një problem.